Tre automjete me styre dhe një makinë policie janë përfshirë në aksident mes ditën e sendës në aksin Laç-Fushkruj. Si pas të dhënave të para nga përplasja kanë vetur 3 plagosur, njëri prej të cilve efektiv policie që ndodhet në gjendje kritike. Për shkak të plagëve të marra i është dërguar me urgjencë në spitalin e traumës në Tiranë. Ndërkohë, dy të tjerët, pasagjerë në mjetin tip Benz, janë dërguar në spitalin e Lezhës për të marrë dikmën e parë. Një nga personat e përfshirë në aksident është edhe djali kryebashkiaku të Laçit, 20 vjeçari Kleidi Bardhi. Referuar burimeve të policisë, mësohet se Iriu ka qenë duke ecur me shpejtësi të lartë dhe nuk ka ngadalësuar, duke e goditur nga mbrapa një makinë policie, e cila ka qenë e parkuar në kursin e shpejtësisë. Ai ishte larguar nga vendi i ngjarjes duke lënë të plagosurit që udhëtonin bashkë me të. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të shkaqeve të aksidentit, por dyshohet se punonjësit e policisë kishin ngritur patrull në krahun e gabuar.